do momente. I të kemi nevoja si jemi në qeveri. Që tani, ne duhet bërë përpjekje që të mbrohet lufta e popullit shqiptar të Kosovës ndaj çfarë do sulmi të tillë çfarë bëhet. Qoftë edhe me votimin për zhbërjen në gjykatë speciale. Qoftë edhe me atë, por të mos harrojmë veprimet avanturiere, çfarë ishin këto, të kujtohet edhe të shoqatave të veteranëve i bojmë këto, kjo është çështje delikate. A kemi përgatitur mbrojtje? A duhet të përgatisim ekipet mira juristësh, të cilën dhe duhet të godosim në mënyrë që ta shkatërojmë gjykatën speciale, e jo të bëjmë veprime për cilat pasaj do të themi, ja, provum ne, e provum, por nuk bëm asgjë, sikur ai i ati votimit atëherë. Po mirë, ja, vetëm ju, ne deshëm e bëmë, po ti thënë edhe para zgjedhjeve të fundit parlamentare se nëse ne vim në pushtet, ne do ta zhbëjmë gjykatën speciale, edhe tash po ju pyes drejt për drejt, nëse sërish vinim pushtet, tash kur po e shohim se si po vepron gjykata speciale, a do të shikoni që kjo zhbëhet në kuvend? A të bëhet kjo përmes kuvendit, nëse do të jetë rruga përmes kuvendit, do të synojmë që ajo të zhbëhet edhe përmes kuvendit. Nëse kjo do të jetë rruga, pra unë nuk mund tani të Kuvendi Kosovës se ka votuar, po, kuvendi Kosovës mund ta zhbëjë. Unë nuk mund ta duhet baza juridike e zhbërjes të analizohet dhe të përgatitet. Dhe pastaj të ndërmirën hapat konkret. Por ju do të ishit gjithmonë pro. Po, pro, gjithmonë. Gjithmonë jam pro. Mirë, zoti Libur Nali, ju faleminderit shumë për intervistën.